autoriteteve të javës kundër korrupsionit. 60 zyrtar publik kanë 2 pozita, 10 zyrtar kanë nga 3 pozita, si dhe 5 zyrtar kanë nga 4 pozita. Tregoi raporti i publikuar nga koalicioni organizatave jo qeveritare, në të cilin u përfshin 656 zyrtar publik. Kena rektor që paguhet si rektor, është profesori UP-s, jep mësim shkollë mesme. Pastaj tjetrin e kena të njëjtë, jep mësim shkollë fillore. Edhe që do të të merë edhe nga që është profesor në për këto shkollat fillore dhe të mesme. Përfaqësuesja organizatës jo qeveritare Qohu, Leonida Molliçaj, tha se nga 34 institucione, vetëm 12 prej tyre janë përgjigjur pozitivisht kërkesës për qasje në paga dhe pështesat të zyrtarve publik. Ka qenë shumë vështirë me u pa shpesh që deputetet e Kosovës, e kuvendit e Kosovës, a kanë marë me ditje dhe pagese ekstra për punën që e kanë bu. Për shambull, disa për tyre kanë zgjedh me deklaru vetëm një të hyrë nga kuvendit Kosovës, ku ndoshta i kanë ledhur edhe me ditjet, po për neve si u lumtus ka qenë shumë e vështirë me nda a është pag bazë apo janë me ditje shtesë. Deputeti vetë vendosje Sami Kurteshi ndërkaq tha se nuk pajtohet me konstatimin e Bashkimit Evropian se korrupsioni është sëmundje endemike. Sipas tij, sistemi ndërtuar është i korruptuar dhe i kriminalizuar. Fatkeqësia është se ky sistemi jonë i ndërtuar i tillë shkon i dënon njerëz që i marrin ka 5 euro, 10 euro, me gjasa ata s'u japin mandej as pare, me dal pi burgut, por nuk i merr ata që i marrin kanë 1 milion e 2 milion e 5 milion, sepse ata paguajnë. Deputeti Parti Social Demokrate Dardan Sejdiu tha se vetingu është pa alternativë dhe duhet gjithsesi të bëhet. Mendoj që kjo është hapi i radhës. Pra një pako e ligjeve që ka kalu tash në kuvendin e Kosovës është një hapi mirë, por është i pamjaftueshëm që si me thonë të sigurohemi që kemi një trajtim adekuat. Partia Nisma Socialdemokrate ndërkaq shpreson që brenda një kohë shumë të shkurtër, të gjithë personat përgjegjës të lëshojnë ato vende të punës dhe të mbajnë vetëm një pozitë. Kreç ka duhet bëhet është autoriteti kompetent, që është agjencioni kundër korrupsionit, t'ua dërgojë nga një letër. Edhe t'ju thotë ju duhet zgjedhni se cilën duhet ta mbani. Sipas Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, shoqëria civile ka një ndikim të madh për ndryshimin e gjendjes. Nuk ka nevoj shumë për shifra, sa ka nevoj për angazhim të drejt për drejt në adresat ku vërtet ekzistojnë elementet të tila të konfliktit interesit, të korupcionit. Deputetja e LDK-s Hykmete Bajrami, duke përfshirë edhe vetën, theksoj se disa deputet të kuvendit të Kosovës janë ligjërues edhe në Universitetin e Prishtinës. Konsideroj që nuk mund të jemi të tillë si që keni quajtur Superman që të mbajmë ka 5 ose 6 pozita. Mund të implementojmë dhe të aplikojmë ligjin që na lejon një punë primar dhe një punë sekundare. Java kundër korrupsionit do të vazhdojmë aktivitetet të ndryshme deri më 14 dhjetor.